Mund të pyes si ka shkuar investimi në skuadrën e futbollit? I support the football team of my city. Unë e mbështet ekipin e futbollit të qytetit tim, është nga Himalaja, nuk është nga skuadrat më të njohura. Megjithatë është skuadra e qytetit ku kam lindur. Dhe paratë e para që i kam marrë si prift, i përdora për të regjistruar në klub. Dhe që nga jo kohë, unë abonohem në atë klub. Dhe kështu kam 20 vjet prift dhe 25 vjet si i abonuar apo si mbështetës i skuadrës. Si u përkthye muzika, DJ, performanca në të ardhura për kishën? Si ndodhi? Si arritet ta menaxhosh këtë proces? On the beginning, everything. Në fillim, when I was on the parish, when I was kur playing, isha në famulli, kur luaja everything was for the muzik, parish. gjithçka ishte where I për was as a famullin, ku priest. punoja si prift. So, with the profit of the small bar that Me that was fitimet growing year e after një year, bari të vogël, i paid cili the çdo vit debts, edhe zmadhohej, then we have other ne filluam të we mblidhim need to fonde make big improvements on dhe the parish church. gjithashtu punuam and we edhe make për these të improvements also with the përmirësuar music. famullin. Then Dhe we këto need to përmirësime make a i bëm building for edhe në scouts. muzik. Pastaj na So udhëheshi të it ndërtonim was një like ndërtesë step për by step. zbuluesit. Kështu që So, ishte last një year, veprimtari I went hap out pas of the hapi. parish, Vitin e and I kaluar spoke u with my largova nga bishop famullia dhe fola me that, peshkopin to grow up this project. për ta zmadhuar It's very këtë important, projekt. like for mix and Është e mastering, rëndësishme for invest on social, për të investuar on if I want a team with me, për shembull, to në make qoftë se some dua një movies, ekip to për të to put zhvilluar movies on disa social media, video për t'i postuar në media sociale, this needs money. ka nevojë për fonde. So I talk with my bishop. what Kështu he që fola thinks me peshkopin, about të merja mendimin e create a tij company, për të krijuar një that shoqëri all the money ku të goes to gjitha invest parat të first përdoreshin për të on music investuar production, fillimisht të produksionet and, muzikore also I ask dhe gjithashtu permission on the kërkova army leje, to have this special work, i kërkova with the leje ushtrisë për ta condition bërë that këtë punë I don't të receive any veçantë, money. por me kushtin So, që të mos every merrja money asnjë is to fitim. invest Pra të on gjitha të on ardhurat this do të music përdoren project, në projekt muzikor. make music that is connected with evangelization. Kemi but muzikë not e cilat të only- lidhet not me only ungjillizimin. that, but Por with jo some vetëm kaq, valors por edhe that me are disa important. vlera të cilat And, janë të rëndësishme. I have some thing that on the beginning was not easy. Në fillim nuk ishte e because it was not lehtë, easy to release my music. sepse nuk ishte e So I need lehtë to also të to create my përcjellja own label. muzikën time. Kështu që duhet So, krijoja brandin tim. Also the performances Edhe is the only performancat chance to janë e have vetmja money to invest, mundësi për të in mbledhur all of të this. ardhura për të investuar në të Do gjitha të këto regjia në projekte. ndihmon vetëm për të parë faqen tuaj dhe që keni ndjekësa me miliona dhe po ashtu në Spotify keni qindra mira ndjekës. Ka të rinj apo ka persona që pasi kanë ndjekur këto performanca janë inspiruar, kanë filluar të besojnë ndryshe, janë drejtuar besimit, nuk ka rëndësi si qysh, por janë drejtuar besimit dhe janë frymëzuar të besojnë? Çfarë vjen pas performancës muzikore? Për besimin dhe për shpresën e njerëzve? Përveç një koncerti dhe një natë të bukur, çfarë ndodh aty? Sepse më fal. Ai momenti kur gjithë rinia fillon dhe vërtet padre, është It's impossible to know what happens po after. besoj Nuk ka mund ta dëshmi. di Because I se receive, çfarë of ndodh course, I më receive pas. a lot of messages, Sepse më vijnë shumë mesazhe on the social media. në median sociale. Said sharing that after the show. Ku shkruaj I nëse start pas going to the koncertit church, unë fillova të shkoj në kish. I have some I was leaving some
kisha probleme në jetë, në familje, dhe prej teje u frymëzova, por nuk është e mundur të dish se çfarë ndodh saktësisht me secilin. Unë jam i përqendruar në atë çka unë përçoj dhe që ajo të shpërndahet. Fokusi im është të jem si një farë e vogël e cila hidhet në tokë dhe mund të rritet, të mund të prekë shpirtin e njerëzve me anë të muzikës sime. Kisha nuk mund të di saktësisht se çfarë ndodh me secilin në mbar botën. Nga ana tjetër, Spotify është i rëndësishëm kur shkon për në punë, kur je në palestër. Duke dëgjuar, po merr mesazhe të bukura duke dëgjuar muzikën 3-4 herë. Unë këtë shoh si një mundësi për të prekur shpirtin e njerëzve. Pra jo vetëm nëpërmjet shfaqjeve, nëpërmjet koncerteve, por edhe nëpërmjet media sociale, nëpërmjet platformave streaming online. Madje këto platforma janë ndër më të rëndësishmet, sepse nuk del fare pamja, imazhi, por është vetëm tingulli, muzika, fjala. Mund të jesh duke vrapuar, mund të jesh duke ngar makinën dhe e dëgjon këto mesazhe nëpërmjet muzikës. Pra fokusi i investimit është të jemi sa më tepër të pranishëm në platformat streaming me anë të mesazheve të forta. Ka ndryshuar, është pyetja e fundit që do t'i bëj. Ka ndryshuar besimi dhe ka evoluar predikimi duke ju përshtatur një kohë tjetër, apo ka ende shumë për të bërë për ta sjell besimin në kohën që jetojmë? The church is always adapting. Kisha gjithnjë i përshtatet shekujve. Sometimes in an organized way, ndonjëherë në mënyrë të organizuar, herë të tjera jo. Kemi plot ngjarje në historinë kishtare, të cilat tani na shërbejnë si referenca të rëndësishme të besimit, të dikujt që sjell diçka të re në botë. Jezusi ju përshtat botës, kur erdhi në botë, ju përshtat kohës në të cilën jetoi. Ai erdhi në një familje. Pra Zoti u përshtat. Ju përshtat botës sonë. Edhe kisha vazhdimisht përshtatet. Është një proces. Jo nëpërmjet muzikës elektronike, por është, le të themi, edhe një gjuhë tjetër, por janë të shumta gjuhët që përdor kisha, si nëpërmjet arkitekturës, pikturës. Kur hyn në kish, dëgjon muzikën. Edhe kjo ndër shekuj ka ndryshuar. Ka forma të ndryshme të artit, të cilat japin mesazhin e Jezusit dhe të Zotit. Edhe këto arte kanë pasur evolucionin e tyre. Dhe çdo risi sjell një ndryshim. Dhe e imja është muzika elektronike.